Kemi pa ndërtimin e disa pendave, rritje të subvencioneve financiare në bujqësi, me pas një zhvillim të bujqësisë duhet me pas edhe ujë për me ujit. Kështu që ne në program i kemi pa ndërtimin e disa pendave atë ujit për mu akumulu, që me pas efekt edhe tek uji i pijes dhe njëkohësisht edhe tek ujitja e tokës, sepse përndryshe, duke marrë parasysh edhe ndryshimet klimatike që po ndodhin në Kosovë, nuk mund të pretendojmë që kemi me pas rritje prodhimtarisë në bujqësi derisa nuk ka ujë për me ujit tokat. Kështu që ne kemi parapa ndërtimin e pendës Pallatës, ndërtimin e pendës në Dragoqicë, në Kuqicë, në Disivojs, në Moravë, Firaj edhe në Grykën e Lloqanit. Penda këto që kanë me ndiku me zgjidh problemin e ujit të pijes, po njëkohësisht edhe të ujitjes së tokave bujqësore, për me pas një prodhimtari edhe me ma efikase të bujqësisë. Normalisht që agjencia duhet me u rishiku, për shkak se duhet me ndërtu standardet Bashkimit Evropian edhe të cilësisë së produkteve që prodhohen, për me pas ma lehtë pastaj këto produkte me i eksportu jashtë Kosovës, dhe njëkohësisht normalisht duhet me pas rritje të subvencioneve financiare në bujqësi, sigurimin e fondeve për kredit buta për bujqit, edhe deri tek subvencionimi i garancive bankare të bujqve, po normalisht që është diçka që është elementare, është me i thjeshtësu procedurat e aplikimit për subvencione dhe grante për bujqit, sepse ka pas kërkesa të tilla që për bujq kanë qenë absurde me i plotësu ato kërkesa për me mrri me marrë një subvencion ose një grant për me mrri me rrit prodhimtarinë e tij, qoftë në bujqësi apo edhe në blegtori.